Duket pak ndryshe, e kena na bërë kafe me përcjell njerëz. Po, po, e kena Kush kalon para kafes? Kush kalon, shka është tu bo, me kanë është, qa është tu bo, shka tu pi, a, kështu shka ka marrë me pi, këshyre burri Allajt ka marrë asi pije me pip. Na që to i kena më doket më së shumti. Po, po, tjetër. A fakti edhe na që kur dalmi me të rit gjeneratës tona për kafe këtu, edhe na ankomi, ama do me thonë na, na pi vjetë që na një hap mbrapa juve se na ku ja nismi mu anku, i thojna, ok, barem e dina që kena diçka keq, e dina që kena problem. As mundohemi me ndryshu. Nuk mundohemi veç. Veç e folna, veç e lajmë. Gjysa e problemi zgjidhet kur e di që ki problem, po, dina që shtë e menojnë, s'kina shka me ba. Te neve në Tetovë është diçka më ndryshe, kisha thonë se zakonisht na kur bojmë biseda, biseda të lloj-llojshme bojmë. Zakonisht që ka mundësi edhe ndër moshë që janë, po, po edhe moshës ma të re, bëjmë biseda politike. Po. Bëjmë biseda të natyrës shumë ma t'ronë se sa që janë për atë lloj moshe.